Britania e quajti dita V ose dita e vaksinimit 80-orin, fillimin e programit masiv të vaksinimit. Programi fillon në spitalet kryesore dhe aktualisht po zirohet te klinikat lokale. Rreth 800.000 doza të vaksinës nga Pfizer-BioNTech po shpërndahen, ndërsa pritën disa miliona doza të tjera deri në fund të muajit. Less than a year ago. Më pak se një vit më parë, ne trajtuam pacientin e parë me COVID dhe tani jemi në gjendje të bëjmë vaksinën. Ekipi ka qenë i jashtëzakonshëm. Team has been incredible. Njerëzit mbi 80 vjeç, të rrezikuarit si dhe personeli mjekësor dhe në azilet e plegjve janë të parë që do të vaksinohen. Mjekët thonë se vaksinimi fillimisht i këtyre grupeve të rrezikuara do të lehtësojë presionin ndaj spitaleve. Por si arriti Britania të fillojë vaksinimin? Autoritetet theksojnë se janë kryer kontrole të plota të sigurisë. So there should be no doubt whatever. Padyshim që kjo vaksinë është shumë e sigurt dhe efikase. Kjo do të na ndihmojë të tejkalojmë situatën. Sondazhet tregojnë se gjysma e publikut britanik ka shqetësime për sigurinë e vaksinës. Organizata Botërore e Shëndetësisë thotë se është thelbësore që komunikimi i qeverive të jetë i qartë. And the more open and transparent. Sa më të hapur dhe transparente jemi, aq më shumë ka të ngjarë që njerëzit të kenë besim dhe të duan që jo vetëm të vaksinohen, por edhe të ishin të dërushëm dhe të prisin radhën e tyre. Ndërsa Britania, Shtetet e Bashkuara dhe Kanadaja kanë miratuar vaksinën nga Pfizer-BioNTech, në Bashkimin Evropian po shtohet presioni për të bërë të njëjtën gjë. Miratimi pritet nga fundi dhjetorit. Dass die Nadel überall in den gleichen. Duam ta bëjmë këtë në një mënyrë shumë të koordinuar dhe të tregojmë se të gjithë kanë qasjet e njëjtë. Wir wollen, dass wir alle gleichen Zugang zum Impfstoff haben. Das haben wir uns schon vorgenommen. Por kjo qasje nuk do të jetë në dispozicion për miliarda njerëz në botë. Agjencitë e ndihmave akuzojnë vendet e pasura për grumbullimin e vaksinave. 9 out of 10 people. 9 nga 10 njerëz në vendet e varfra nuk do të marrin vaksinën vitin që vjen dhe ndoshta për vite të tëra. Shkencëtarët thonë se normaliteti nuk do të kthehet derisa vaksinimi të kryhet në shkallë globale. Rreth 70-80% e popullsisë botërore do duhet të vaksinohet tani. Kjo do të kërkonte miliarda doza vaksine dhe ka të ngjarë të zgjasë disa muaj ose vite.